E që më çka duke ecur. Mirë, dhe note, më ndihmo aventurier, se kam vrarë këmën time. Shi, sa kohë që i bën. Oh, faleminderit shumë. E që po në qanë kajmë rapqire. Çfarë po kërkon? Digju me kurvën më të... Sytë e mi, si Apo s'të qiva se robt. zbulove. O, pas kaq shumë vitesh i maskua që uhaja bulet e këtyre ushtarëve, që shiko këtu të lumi i Osomit, dhe më vjen ti, vetëm ti në qulla pjesë se me ku, të qifsha ura. Bjeri shku mas më qaj shumë kari. Boll ma të kripës në qive në në syt, mëre koshi kandari, mas me bëj të përdor të fuqinë ultrazanore, që asnjë ushtar s'e ka përballuar dot këtë ulërimën time speciale, dëgjoje! Çfarë? Nuk e dija që fantazmat hanin kaq shumë hudhra. Ja, nënën për herë të parë në jetën time, një ushtar kaq pjesë se me! Ki pak kujdes me të fjalën që po përdor ti më kuçka. Se për ndryshe, unë do të bëj vegël muzike që të këndosh. Ti të marrua shpillin! Po e pate problem të me që atë mykun që më ka ngecur të vrima, po të deshi trakë. Mos më bëj mua ko si kupon se sa as më rruat fare mua për ty. Ah! Unë si kur të palajmërova një, të thash që do të bëj si vegël muzike. Si, qa po tall kari ky me mua? Do ta shohim nëse do të përballosh këtë. E tani do të komandoj trupit tënd. Unë tani të kam në kontroll trupin tënd. Edhe tani s'ke ku pjedhin nëse me të shkosh pa lejen time dhe do të them tani, ec përpara. Oh, e qifsha rob se s'u del do të trupi jot. Me sa duket të palajmërova disa edhe do ta shikosh tani se çfarë do të bëj unë ty. Aman, mos më bëj, mos të e kësha mu, mos më bëj, mo. Qira nëndëm, se s'mu dal të në trupi jot. Prit, prit, që e ke të, shirt, jo, pas jo krip, jo, jo. Se e që që të krit dhe, jo, jo, e qire koskën, ti bërë. Mas, më thaj të më fusësh ti mu aty. Jo, e u djali mirë. Mos, mos, brave, mos. O, në moj, o, në moj, o, në moj. Sa, le, mi, fa, la. Es në qive nënën, s'kisha parë në një më kese kaq në jetën time. Unë tani do t'i fres atë pësasës!